de Berisha? Çdo emergjencë është një procedurë. Dhe unë vi këtu për të denancuar pa shpirtësinë, pa përgjegjësinë, në emër të qytetarëve të cilët kanë vendosur valvura në zemër dhe prej 5 muajsh nuk gjejnë sintrom në treg. Zoti Ruçi, kjo është absolutisht në 80-90% bazë vdekje. Valvula, në qofë se nuk merë holuosin e gjakut, kryon droçkat të cilat e qojnë drejt vdekjes të smurit. Jam thot këtu, jam Gjevahir Bushati, banuës në lagjen 14 Shkozet, thuaj asaj në rikullës që recitoj për pare, ka fjallin për ramen, se për atë se nuk e luaj kush, se ka 5 muaj që zgjinët sindrom kum në farmacit e vendit. Nuk ka në katastrofë. Gjerë këtu, se këta që luajnë me diamante, si pune e këti që foni para meje, këta e kanë të letë këte botë, këta e kanë rozë këte botë, e kupton t'ja po jo, po këta që vdesin për valvula, se s'kanë sindrom për të marë, këta e kanë ferë këte botë. Faleminderit, zoti Berisha, si ishte për procedurë. Jo, nuk është falë, edhe unë... Fjala për drejtan Sheun. Lutem.